Suria El Isra E kase Një vargje Thua ju robërve të mi Që të flasin atë të që është më e mira Në të vërtet Djali mbjell nga të resa nërmje tyre Vërtet djali është armik i hapët i njeri jut Zoti juaj Ju njëhë mësë miri Nëse dëshiron a i Do t'ju më shiroj, ose nëse dëshiron, a i do t'ju dënoj. Ne nuk të kemi dërguar ty Muhammed roje dhe regulues të punëve të tyre. Zoti ytë, i di më së miri ata që gjende në qije i dhe në tokë. Ne i kemi ngritur disa profet mbitë të tjerët dhe daudit i kemi dhenë zeburin. Thuaj. Thirini ata që ju i hyjnizoni Përveç ti Ata nuk mund t'ju alargojnë të keqen E as nuk mund t'a hedhin atë tjetër kund Vet, ata që i dhujtare të luten Kërkojnë t'i afrohen zotit të tyre Madje edhe më të afertit Duke shpresuar mëshiren e ti Dhe duke ju friksuar dënimit të ti Me të vërtet nga dënimi i zotit tëndë duhet të ruhet gjithkush. Dhe s'ka as një vend që ne nuk do t'a shdukim para ditës e kiametit, apo që nuk do t'a ndëshkojmë me dënim të ashpër. Kjo gjë është shkruar në liber. Neve nuk na pengon as gjë që të dërgojmë shenja, mirë po ato i kanë përgënjështruar popujt e lasht. Ne, i dham fisit themud dhe dhenë si shenjë të qartë, por a i uson keq me atë. Ne dërgojmë shenja vetëm për ti friksuar njerëzit. Kujto, kur ne të thamë, me të vërtet zoti ytë, do të të mbrojnë nga njerëzit. Vizionin që të atërguam, e bëm vetëm sprov për njerëzit, ashtu si dhe pëmën e malkuar në kuranë. Dhe ne i friksojmë, para lajmërojmë ata, por kjo vetëm ushton mohimin e malkë. Kur u tham e njëve për ullën në seqde para ademit Ata të gjithju u ullën në seqde përveq i blizit A i tha Si, unë t'i bëjse qde ati që ti e ke kryuar nga balta? Gjithashtu tha A e shekë këtë që ti e nderove mbi mua Nëse ti më jep kohë deri në ditën e kiametit Unë do t'i shfaros me mashtrim pasardhësit e ti Përveç Përveç një pakice prej tyre Allahu fa, Ik Ku shdo prej tyre që të pason ty Do të ketë gjehenemin si shpërblim Një shpërblim i plot Bëj për vete Me zërin tënd Këtë mundesh nga ata Lësho ku ndër tyre të gjithë kalorsin e këmbësorin të ndë Bëj pjesë në pasurin e fëmijet e tyre dhe jepu premtime Premtimet e djalit janë vetë të mashtërime. Por, në të vërtet, ti nuk ke kur farë pushtetin dhe e robërve të mi, Zoti ytë një aftonë si mbrojtës i tyre. Zoti juaj, është a që e bëna njën të lëviz në për det, për të kërkuar nga begatit e ti, a është vërtet i mëshirë shëmë me ju. Kur juve ju godet fatkeqësia në detë, ata që ju i adhuronit në vend të ati, zhduken. Por pasi a i ju shpëton në tokë, ju i këtheni shpinën. Njeriu është mos mirë njohës. Val, a jeni të sigur që a i nuk do t'ju fundos në tokë, ose që nuk do të dërgojmë ju stuhi me pa pasur mundësi që ju të gjenit dikë që t'ju mbrojë. Apo jeni të sigur që a i nuk do t'ju këthej ju për sëri në det E që nuk do t'ju dërgoj fortun E t'ju fundos për shkak të mos besimi tuaj Pa pasur mundësi që të gjeni dikë që t'ju mbroj nga ne Në të vërtet Ne i kemi nderuar bite a demit U a kemi bërë të mundur që të udhëtoj në tokë dhe në det U kemi dhe ushqime të mira e të lejuara Dhe i kemi ngritur lartë në bishumë prej atyre që kemi kryuar. Ditën, kur ne do t'i thërasim të gjithë popujt, me prisin të dërguarin e vet ata që do t'u jepet libri në anën e djathë, do t'a ledzojnë libri në vet dhe nuk do t'pësojnë as pa drejtësin më të vogël. A i, që në këtë bot ka qenë i verëbër Do të jeti dherëbër edhe në botën tjetër dhe mëj humbur nga rruga e drejtë. Ata u përpoqen të të largonin ty Muhammed nga ai Kuran, që të kemi shpalur ne, me shpres se ti duke shpifur, do të navishe diçka tjetër përveçti Kuranit. Po të bëje këtë. Ather ata do të të merrnin ty për mik. Dhe sikur mos të të kishim forcuar ne, gati do të kishe anuar pak nga ata. Dhe ather, me të vërtetë ne do të bënim që të shijojë dënimin e dyfisht në këtë botë dhe pas vdekjes. E ather nuk do të gjeje askënd për ndihmës kundër nesh. Në të vërtetë ata po përpikjen të të trembin që të të dëbojnë ty nga vendi, por atëherë, ata do të qëndronin vetëm pa ko pas i kesa te. Ky ishte ynë për të dërguar i të ardhur para teje, kështu që edhe ti nuk do të gjesh shmangje nga ligji ynë. Kryeje namazin për e këthimit të djelit nga gjysma e qielit deri në ersiren e natës dhe këndo kuran në agim. Me të vërtet falja e mëngjezit është e dëshmuar nga engjëjt. Kaloja një pjesë të natës si falje shtes për ty, Muhammed, është e vërtet se Zoti Yt do të të vendosë ty në një vend të lavdëruar. Thuaj, o Zoti im, më shpier në një hyrje të kënachurë, më nga një daljet kënachur dhe më dhuro nga ti fuqi që do të më ndimoj. Thuaj, e vërteta, e erdi, ndërsa e pa vërteta, u shkadrua. Sigurisht, e pa vërteta është e paracaktuar të shduket. Ne, shpallim nga Kurani, atë që është shërim dhe mëshirë për besimtarët, e që mohuesve keqëbërës u shton vetëm humbje. Kur ne i dhuroj mirësi njeriut, a ish manget dhe tërhiqet nga detyrimet e mirënjohjes njohjes nda i kryu por kur e godet e keqja, a i piklohet. Thuaj, që kush silet si pas mënyrës e vetë, por zoti juaj e di mësë miri se kush është në rrugën më të drejtë do të të pyesin ty për shpirtin. Thuaj, shpirti është qeshtje që i përket vetëm të tim, ndërsa juve nuk ju është dhenë veç se pak djeni. Me të vërtet, si kur të donim ne, do të ta mernim ty atë shpalje që ta kemi dhenë, dhe ti pastaj nuk do të gjeje as kënd që do të të ndimonde për të kundër nesh. Nëse nuk e bëjmë, është vetëm prej mëshirës nga ana e Zotit të Vërtet që mirësia e ti nda i teje, është kur dëhere madhe. Thuaj, si kur të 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 gjithë njerëzit dhe gjindet për të hartuar një kuran të til, ata nuk do të mund të hartoni një të njashë me të. Madje, edhe si kur të andimoni njeri tjetërin. Në këtë kuranë, Ne u shpjegojmë njerëzve gjithfar shembush, por shumica e njerëzve, kur si nuk duon të besojnë. Ata thonë, ne nuk do të të besojmë o Muhammed, derisa të bësh që të shpërthej nga toka një gur uj për ne, ose derisa të kesh një kop shtë hurmash dhe rushi në për të cilin të rjedhin lumej, ose... Deri sa ta bësh qielin të bjerë copë për mbi ne Si që ke thëmë Ose deri sa të sielësh Allahun dhe engjëjt para nesh Ose deri sa të kesh shtëpi prej ari Ose deri sa të njitësh në qiel Ne nuk do të të besojmë edhe si kur të njitësh në qiel Deri sa të nësielësh një liber që të ledzojmë Thuaj, i përlëvduar qoftë zoti im Unë nuk jam tjetër veç se njeri i dërguar. Njerëzit nuk i pengoj as gjë të besojnë kur u erdi shpalja përveç se thënjes. A mos valë Allahu ka siel si të dërguar një njeri? Thuaj, si kur në tokë të kishte engjë që ecnin qëtësisht, ne do të qonim atyre nga qieli një e si të dërguar. Thuaj, Allahu, mjafton për dëshmitar midis meje dhe jush. Vërtet, aji i njeh dhe i shehmir robrit e vetë. Aji që Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë është i udhëzuari ndërsa për atë që aji e qonë në humbje, me siguri që nuk do të gjesh mbrojtës tjetër përveç ati. Ne do t'i t'u ata në ditën e kiametit, me fytyrat për tokë të verbër, shurdh e me mecë, dhe në banimi i tyre është gjëhenemi, kur do që të zbehet e zjarri, ne do t'ja shtojmë flakën. Ky është dënimi i tyre, nga se më huan shenja tona dhe thanë, a mos valë kur të bëhemi eshtra dhe pluhur, vërtet do të njallemi si kryesat e reja? A nuk e shohin ata, se Allahu i cili krioj qiet dhe tokën, ka mundësi të krioj të njashë me ata, dhe se ua ka caktuar momentin e rinjalljes, për të cilën nuk ka dyshim. Por jo besimtarët nuk pranojnë, ata vetëm më hojnë. Thuaj, si kur ju të zotronit thesaret e mëshirës e zotit tim, edhe atëherë ju do të rullënit dorën nga droja se do të shpenzoheni një mend, njeri u rëndom është kopratës. Në të vërtet, ne i dha musajt nëndë shenjat të qarta. Pyet i bitë e Izraelit kura ju erdi të parëve të tyre dhe kur faraoni i tha ati. O Musa, unë besoj se ti je i ma gjepsur. Musa i tha, tashmë ti e di se këto nuk i ka shpalur as tjetër përveç Zotit të qielit dhe të tokës si provat të dukshme dhe unë jam i bindur se ti je i dënuar në humbje. A faraoni, deshi ti dëbonde nga vendi, por ne e fundosëm bashk me të gjitha ta që ishin me të, dhe pas kësa ju tham bive të Izraelit, vendosuni në këtë tokë, kur të arri i premtimi i ditës e kiametit, do t'ju sielim të, të përzijer. Ne, E kemi shpalur kuranin me të vërtetën dhe a i ka zbritur me të vërtetën. Ne të kemi dërguar ty, Muhammed, vetëm si për cjelës të lajmeve të mira dhe para lajmërues. Ky është një kuran që ne kemi ndarë piesë piesë që ti tua mësosh njerëzve pak nga pak, duke e shpalur atë, kohë pas kohë. Thuaj. Besoni në të, kuranin, apo nuk besoni, ata që u është dhënë në djenia para shpaljes e ti, bje në seqde me fytyrët për tokë, kura ju ledzohet dhe thonë. Qoft i lavdëruar Zoti Yn. Me të vërtetë premtimi i Zotit është plotësuar. Ata bien me fytyrë për tokë, duke qarë dhe ai ledzimi i kuranit u arrit për ulljen. Thuaj, thirni Allahun, ose thirni të gjithë më shirëshmin, me cilin do emër që ta thirni ju atë, a i ka emrat më të bukur. Gjatë namazit, mos ledzo kuran me zëtë lartë dhe as me zëtë te për të ullët, por kërko një rrug të mesme. thuaj, qdo lavd e falenderim, i përket Allahut i cili nuk ka birë, nuk ka ortak në pushtet dhe nuk është i pafuqishëm që të ketë nevoj për ndihmës dhe madhëroje atë duke ngritur lartë madhështin e ti.